Pi kafe në shoqëri edhe ti shkon me atë veturën tane. Edhe njani prej shokëve të thot shumë i mirë të kuka, po ma shet. Thu po po ta shes. Sa 2000. Hajde për hajr, për hajr. Edhe ke shit. Edhe është hala jeni qaty. Hajde tash unë p'jau paguaj edhe ka një pije që e blejta një kerr. Edhe jau pagun ka një pije edhe vazhdoni muhabetin edhe rrini aty, mas nja 10 minutave, mas ja ke bo për hajr. Të kujtohet, ua, Po kum pas more me shku javën e ardhshme, kum pas me shku me qitë veturë, kum pas me shku atje. E kum pas plan, këtë është e organizume. Ose, ho, nuk muj me shit, për shkak se i kum thanë atina që nëse e shes ta shes. Ose të kujtohet diçka që të pengon, nuk mundesh me shit kerrin. Ama ti ja ke bo për hajr tina. Çka me ba tash? Tash, përderisa je i ulun qaty, veç i thu vlla, ma ban hallall. Tash m'u kujtu që nuk muj me ta shit kerrin. Qysh more? Po e bane për hajr. Qëto pije të dyta që i pagujte ti, qëto p'i paguj une. Nuk po të baj padrejtësi. Ama nuk muj me ta shit se m'u kujtu. S'muj. E kam borxh. I kom thanë kështu, kam me shku atje. Arsye që t'u kanë kujtu ty. Je hala n'mexhlis, ban me ra pishman pazarit. Ke ça ke. Kjo të ndodh shumë shpesh. E ke pa të ndodhë mas 5 minuta po të një ngushtohesh? Jo, lejohet, kjo është e lejume. U çove pej mexhlisit, je kanë aty, u çove pej atyt, jon çu edhe dëshmitarët, shkojma. Kjo u kryma muhabeti, këtij pazarit nuk i bihet ma pishman. A din pse? Për shkak se tani zakonisht nëse i bihet pishman, i bihet se ky si të shet, shkon atje, i thot ai, sa shite? 2000. Qysh bre? Qysh bre? Pa ti ban 3000, të paska mashtru. Domethonë, këtu kënina është derë e fitne, derë e telashe, derë e problem, derë e, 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 e atyne që bajnë gibet. Por ata Allah e ka mshel këtë derë. Kjo jo. Ama sa jena në mexhlis aty, kush ka me thonë, thotë diçka në sy. Ndodhe ti e ke shit. Ai shoki t'ka thonë, ej, more ti më ke thonë që javën e ardhshme ki me shku me familje tane. Të në thu, subhanallah, po pasna harru këtë, more vlla. Ej, Allah e shpërbleftë ty që më tha, e ti ma ban hallall se vëlla s'muj me ta shit, vëlla. Nuk muj me ta shit. Ta shes nashta mas dy jave, ama sante, s'muj me ta shit. O kjo është normale edhe ban me ba. E lusëm Allahun Azza wa Jall na ba prej muslimanëve të mirë, e elhamdulillah që na ka lehtësu Allahu Azza wa Jall këtë din, e na ka ruajt me këtë din.